Welcome to the opening ceremony of the first ceremony in Hapset, vitit para akademik të Kolegjit Evropës në Tiranë. Mirë se erdhët në kampusin Jacques Delors. Gjithçka nisi këtu, nisi këtu në Tiranë. Madje mendoj që ka nisur po në të njëjtin mjedis 2 vjet më parë me një ide që u dha nga kryeministri, duke thënë pse jo, pse të mos hapim një kampus të Kolegjit të Evropës në Ballkan. Tirana do të ishte e lumtur ta priste dhe presidenti e komisionit u përgjigj, pse jo. Në fakt do të ishte një ide e shkëlqyer për ta pasur këtë gjë. Dhe në fakt from that moment, ky ishte një standard evropian dhe 2 vjet më pas, unë e kuptova që Ursula von der Leyen ishte një standard tjetër. Vitin e kaluar ishim këtu në të njëjtin vend në samitin e Ballkanit Perëndimor ku përuruam zyrën tonë dhe çfarë është më e rëndësishme, çelëm pranimet për studentët që do të aplikonin në degën e Kolegjit Evropës në Tiranë. Patëm 241 aplikime, kryem 122 intervista dhe përzgjodhëm 32 student nga 21 kombësi të cilët sot janë pionerët e parë që promovojnë masterin e artit për transformimin evropian e integrimin këtu në Tiranë në kampusin Jacques Delors. Dua të falenderoj të përgëzoj studentët tanë për cilët jam tashmë shumë krenare, por edhe më shumë kur të diplomoheni që ja dollët tashmë të vini deri në këtë moment. Student nga mbarë kontinenti ynë, qoftë në geografi, ashtu dhe në histori në kohë, nga Qiproja në Irlandë, nga Suedia në Spanjë, nga shtetet themeluese antare, deri tek shtetet më të fundit antare, e deri tek shtetet e ardhshme antare, që ka është më rëndësishme ata që do të bëhen pjesë e bashkimit evropian vitet që vijnë. Dhe në qoftë se standardet vijojnë të jenë të njëjta, ashtu si për zbatimin e degës Kolegjit Evropës në Tiranë, kemi shpresa që do të vazhdojmë me shpejtësi deri në ribashkimin e kontinentit tonë. Studentët përjetojnë dhe ripërmësojnë të ardhmen e Evropës tonë si një. Kjo është mënyra e kolegjit për të bashkuar misionin 75 vjeçar për të kontribuar në procesin e integrimit evropian, duke pushizuar breza qytetarësh të pasionuar, të përkushtuar në mbarë kontinentin dhe çka është më rëndësishme të ndërtojmë një komunitet që do të ketë ndikim, që do të sjellë ndryshim. Ska rëndësi në që pozicion do t'jeni. Në qëllë se kjo është e mundur që se sot ndajmë të ndjenjë krenarie, emocioni, gëzimi. Kjo është falë se pari mbi të gjitha jush, Ursula, sepse besuat jashtë masën në këtë projekt dhe i kushtuat të gjitha energjit dhe peshën tuaj politike pas kësaj dhe ju, Komisioni Evropian, kolegët në drejtorit e përgjithshme të ndryshme, delegacionit të gjithë me një ndjenjë dedikimi që besoj se pas qyron ndjesin e përkushtimit dhe e këti momenti të për të rirë të zjerimit. Dhe në fakt është edhe fal edit që ja del të mobilizoj potencialin dhe qeverinë më të pabesueshme. Të gjithë ministrat dhe zërtarët e qeverisë që nga kanë shëshëruar, nga kanë dimuar në mënyra kryuë e se tjerë zakonshme pa përjashtuar e skënd. Ndoshta do të përmëndja Ogertën e Majlinë Lindën që nga kanë shëshyruar forësh prej fillimet. Bashkin, Erionin, gjithë shka kemi, gjithë shka që nga bënd të ndihemi ka shto mirë pritur e pjesë tashmë e qytetit dhe jam e sikur që studentët ndihem tashmë qytetar Tiranës të kësti qyteti mbresi lënës të jashtë zakonshëm dhe në ju me bashkin, më latë shumë mbresa, shofë në parlament apo në këshillin bashkjak vendimet tona u mbratua në mënyrën anime. Është diçka që e bashkon gjithë të vend, Bashkimi Evropian dhe Kolegji i Evropës është shumë krenar të pjesë e kësaj. Partnerët, shtetet anëtare, ambasadorët
plot këtu. Pa ju, skema e bursave nuk do të ishte aktivizuar. Të gjitha aktivitetet tona jashtë shkollore keni qenë breslënës të jashtëzakonshëm në mbështetjen tuaj, por ne dhe jemi shumë mirënjohës për të partnerët, Universiteti Tiranës, universitetet tjera në mbarvendin që na bëjnë të ndihemi pjesë e këtij mjedisi akademik. Stafi pedagogjik që ka personeli që ka punuar ditë e natë dhe u jam shumë mirënjohës për të nisur dhe për dhënë lëvizje këtij lokomotiv që është pjesë e këtij udhtim të jashtëzakonshëm, po mbi gjitha dua ta falenderoj studentët tanë që aplikuan në një program që ende nuk ekzistonte. Dhe ishte vërtet një hap i bërë me besim dhe ka qenë në mënyrë kolektive një akt besimi. Besuam te diçka që nuk ekzistonte, që dukej gati e pamundur. Dhe vetëm një vit më parë dukej gati shumë sfiduese, gati e pamundur për tu konceptuar. Morëm të gjithë një rrezik përsipër, punuam fort. U treguam krijues, kokë fort, të vendosur, nuk hoshëm dorë kur u përballëm me sfidat, me vështirësitë, kur patëm momente si thua është gënjimi apo dhe dëshpërimi, dhe në fakt nuk hoshëm dorë sepse dy gjërat më të rëndësishme që kishim parasysh ishin kur duam të bëjmë ndryshimin, të dim që jemi së bashku në të gjithë këtë dhe që ja vlen. Që ajo që është në lojë ja vlen çdo sfidë. Sot mund të përgëzojmë, të premtojmë një arritje që është historike për komunitetin e kolegjit për Tiranën, për Ballkanin Perëndimor, por besoj edhe për Komisionin Evropian, për Bashkimin Evropian. Është historike të përurosh një kampus në një vend pas Bryshit dhe Natolimit. Por një prej gjërave më të rëndësishme është ndoshta fakti që në momentin që kolegji hap kampusin do të qëndroj këtu. Këtë vit premtuam 75 vjet, së paku për 75 ditët në vim, kolegji do të jetë këtu për të përgatitur diçka më historike, ribashkimin e kontinentit tonë. Ne sot besojmë mirëtillë që kjo do të ndodhë. E di që ka shumë skeptik, e di që ka pasur shumë shkënjim, e di që është shumë e vështirë, negociatorët e dinë këtë më shumë se çdo kush tjetër. Por, ashtu si që thoshte Nelson Mandela, gjithmonë duket e pa mundur derisa bëhet. Dhe dukej e pa mundur që të ndërtoje Bashkimin Evropian 75 vjetë më parë, kur kolegji nisi si projekt vizionar për bashkuar vënde që luftonin kundër njëri tjetrit dhe që u bën pjesë e të njëjtit komunitet politik. Dukej e pa mundur që të zgjeroje Bashkimin Evropian drejt lindjes në valën e madhe të zgjerimit në 2004 dhe gjithashtu kampusin Natolinës e parapriu këtë, dhe ndokush mund të mendoj që është e pamundur që Bashkimi Evropian të përfundoj, të kompletoj këtë ribashkim, do t'i thoja të njëjtën gjë sot. Duket e pamundur derisa të bëhet. Kolegji i Evropës kështu është krenar. Unë personalisht jam mjaft emocionuar e krenare për të kontribuar, për të bërë realitet sa ndryshimet e pamundura. Me këtë, mendoj se mund të nisim sot kremtimet tona. Faleminderit. Madame Rector, Madame la Présidente de la Commission européenne, Zonja Rektore, Zonja Presidente e Komisionit Evropian, të nderuar studentë të kampusit Jacques Delors. Në fakt, gjatë kësaj këtyre javëve të para në kolegj, kemi krijuar kujtimet jashtëzakonshme, gjithashtu debate intelektuale. Është mëjësia jonë si përfaqësues të studentëve që t'ju u përshëndesim nga kampusi Natolinë. Ju urojmë një vit transformativ, akademik dhe rritje personale. Mbi të gjitha, zemra e institucionit tonë qëndron në plumën e kolegialitetit. Ne studiojmë si një komunitet i vetëm, që duhet ndërtoj shtë ditë, të mësojmë nga njëri tjetri dhe të shkëmbej projekte dhe ide. Këto përvoja në formë e shpeshtësi, por mësojnë identitetin tonë të kërkojnë një pikpamje bujare, drejt njëri tjetrin. Në fakt, kjo është prima e kolegjit që në lidhë së bashku në mbarë kontinentit. Ashtu si me përurimin e kampit Natolinët i hapi rrugë zgjerimit radhës, jemi shpresë plot që edhe kolegji i Tiranës është një hap njësoj rëndësishën drejt këti procesi. Por po kështu duam edhe t'ju përgëzojmë që jeni aty dhe presim me padurim që t'ju takojmë e t'ju presim këtu në Natolinë, ndoshta vim dikur në të ardhmen
në Tiranë. Ndërkohë, Kolegji ynë është forma e përbashkët për projekte diskutime të përbashkëta. Ju dërgojmë përshëndetje nga Natolini. Të dashur student nga Natolini dhe Tirana, mirë se keni ardhur në këtë vit të ri akademik nga qyteti i bukur, por zakonisht me shi i Brugjit. Ne kemi filluar nga Natolini ku bëm histori, kemi patur në fakt edhe hapjen e kampusit në Tiranë. Pra ka qenë një rrugtim vërtet fantastik i Kolegjit të Europës, dhe edhe pse ne jemi në kampuset të ndryshme, na bashkon një gjë shumë e madhe se sa thjesht studimet e masterit. Ne jemi një komunitet i tërë, me një objektiv të përbashkët duke formësuar së bashku të ardhmen e Europës. Ne na bashkon edhe në fakt kujtimi i Jacques Delorsit. Ai jetoi në Europë dhe jetoi Europën. Pra forca e kësaj ideje që së bashku ne mund të arrim shumë më shumë se sa të vetëm. Dhe me qënë se fillojmë tashmë një kapitull të ri të jetës tonë, të mos të harrojmë këtë frymë përbashkuese. Dhe le të kemi si objektiv faktin që ti bëjmë të gjithë profesorët anë krenar dhe e di që ata do të vlerësojnë këtë gjë, por edhe për të arritur diçka më të madhe. Të kemi këto lidhje me njëri tjetrit, sepse si vjet ne nuk do të studiojmë thjesht të drejtën europiane apo që të bëjmë prezantime, edhe pse sigurisht do të kemi shumë të tilla. Si vjet, ky vit akademik do të thotë që ne do të mësojmë nga njëri tjetrit, që ne do të sfidojmë njëri tjetrin me këto ide dhe të gjitha këto miqësi të cilat do zgjasin për tek këtë vit e masteri. Prandaj, ky vit në Kolegjin e Europës është shumë i veçantë. E për më tepër, një pjesë tjetër shumë emocionuese është edhe mundësia që kemi për të vizituar kampuset e ndryshme. Me zor po pres të vinë në kampusin e Tiranës, të dëgjoj historitë tuaja dhe të mësoj për jush. Dhe sigurisht ju do të vini edhe këtu në Brugj dhe ne do të jemi më së të kënaqur që t'ju urojmë mirëseardhjen këtu. Ndoshta edhe një pjesë të diplomimit tuaja, sepse këtu do të keni birr belge, por natyrisht do të kemi edhe shumë gjëra të tjera. Dhe ndërkohë që i hedhim sy drejt së ardhmes së këtij viti, le të festojmë çdo sukses tonin dhe mbi të gjitha le të mbështesim njëri tjetrin në këtë rrugtim tonin. Ky vit le të jetë vit i paharrueshëm për të gjithë ne. Suksese të gjithëve e do të shihemi së shpejti. Esteemed guests, honorable President von der Leyen, nderuar presidentja von der Leyen, nderuar kryeministër Rama, nderuar zonja Mogherini, të nderuar Republikës së Shqipërisë, distinguished staff of the College of Europe, të nderuar përfaqësues të Kolegjit të Europës, profesoresha Barbulushi dhe profesor Elezi, dear young European ambassadors, chers familles, të dashur të ftuar. Mirëdita. Unë jam Desantila nga Kosova dhe është nder për mua që jam këtu dhe përfaqësoj grupin e parë të programit për shndërrimin evropian në Kolegjin e Europës këtu në Tiranë. Për të filluar, dëshiroj që të ndaj me ju një histori. Pak pasi arritëm në Tiranë, profesori Vidaçak na pyeti se çfarë do të thoshin emrat tanë. Gjë që më kujtoi një histori familjare që dëshiroj ta ndaj me ju sot. Në fillim të viteve 90, kur Shqipëria hapi kufit e saj pas rënjes së komunizmit, babaim dhe gjyshim udhëtuan në Tiranë dhe këtu dëgjuan emrin Desantila, e dëgjuan në radio. Nuk e di se çfarë ndodhi kur e dëgjoi këtë, por babaim tha që po të kishte vajzë do t'ia vinte asaj emrin Desantila. Dhe pasi gjyshi u nda nga jeta dhe pas luftës së shkatërruese së shkatërrimtare në Kosovë, prindrit e mi erdhën në Tiranë dhe në fakt bën pikërisht atë gjë. Pas 24 vjetësh, prindrit e mi janë këtu përpara jush, shumë krenar për mua që qëndroj këtu përpara jush në Tiranë në një kohë të këtyre shndërrimeve kaq të mrekullueshme.
I'll switch briefly to French, highlighting tani do të kaloj në frëngjisht për të treguar pikrisht se sa gjuhë ndryshme flasim. Pra, unë vim nga Kosova, po jam vërtet shumë e nderuar për të qenë pjesë e kampusit të Kolegjit të Evropës. Dhe vërtet që më shkënaqësi që flas për ju në emër të gjithë studentëve në këtë ditë të nderuar për të gjithë ne në përurimin ose fillimin e vitit akademik. Natyrisht që e ardhmja nuk përkufizohet nga e shkuara. Dhe tani që unë thash këto fjalë, dëshiroj që të kaloj të kuptimi ynë i përbashkët. Dhe si pjesë e grupit Jacques Delors, ne jemi student nga e gjithë Europa, që në fakt jemi pikrisht pjesë atyre katër shtyllave të arsimit, që ne po nxëm, po mësojmë, po bëjmë punë të ndryshme, por edhe po punojmë së bashku në një frymë të rëndësishme, për duke qenë pjesë e të ardhmes të Evropës, që do të thotë me shpresën që të gjitha 6 vendet e Ballkanit Perëndimor do të bëhen së shpejti pjesë dhe shtete anëtare të Bashkimit Evropian. E drejta evropiane, çështjet ekonomike të BE-s, e shumë çështje të ndryshme, i gjithë ky kurs i rëndësishëm akademik na jep në mjetet e duhura për të ardhmen. Natyrisht që kemi një objektiv të përbashkët, i cili është Europa e bashkuar në larmin e saj. Pra, pavarësisht se jemi të ndryshëm, jemi të barabartë dhe një të vetëm. Dhe ne, në fakt, na kam mikpritur shumë edhe i gjithë personeli i Kolegjit të Europës, por edhe më kemi parë mikpritjen e qytetarëve të Shqipërisë, delegacionet e ndryshme të Bashkimit Evropian në vendet e Ballkanit Perëndimor, në Malin e Zi në veçanti kur ne patëm një vizitë studimore. Sigurisht Shtëpia e Europës dhe Bashkia e Tiranës. Dhe ne kemi qenë pjesë e aktiviteteve të ndryshme të këtyre dy institucioneve të fundit. Gjithashtu ne kemi krijuar shoqata të ndryshme studentës, që pasqyrojnë edhe interesat tona të ndryshme, në fakt një ekip futbolli, një klub debati, një klub për ngjitje në Male, si edhe një shoqat LGBTQI, por shoqërin franceze gjithashtu, si edhe shoqatën ndërmjet BE-s dhe Ballkanit Perëndimor nga Klajdi, dhe unë në vetvete kam hapur bashkë me disa të tjerë shoqatën e përbashkët për vlerat shqiptare. Pra ne dëshirojmë që të tregojmë që kampusi i Tiranës ka themele të forta edhe pse është i ri. Pra unë e fillova duke folur për të shkuarën, për tashmë, me lejoni që ta mbyll, duke folur për të tashmën dhe për të ardhmen. Fatkeqësisht, lufta nuk është shumë e largët, por është tashmë realitet në disa pjesë të ndryshme të botës, dhe është përgjegjësia jone për bashkët, që ne të bëjmë ballë këtyre sfidave me vendosmëri dhe t'ja dalim ban më mirë se ata që kanë qenë përpara nesh. Si udhëheqësit e ardhshëm të Europës, ne duhet jemi të angazhuar për një kontinent të bashkuar dhe për një botë plot paqe. Nuk mund të qëndrojmë pa folur kur vlerat, parimet, si digniteti njerëzor, liria dhe të drejtat e njeriut kërcënohen ose shkelen, qoftë kjo brenda kufive tan ose për te i tyre. Në mbyllja, duke patur parasysh këtë përvoj, nuk mund të them që është thjesht një master, pasi nuk do të kishte qenë e mundur pa negociatat e vazhdueshme, pa punën e madhe dhe angazhimin e fortë të Shqipërisë për ta patur këtë projekt përparësi. Tirana dhe Ballkani tani janë qendra akademike e studimeve evropiane për të rinjtë nga e gjithë Evropa. I remain hopeful, as Rektor Mogherini expressed during our first online meeting, dhe kam shpresja, ashtu se shta edhe drejtoresha Mogherini, që të gjitha pjesët e mozaiku të BE-s do të bëhen tashmë bashkë, dhe është nderë që unë jam studente në këtë moment kaq të rëndësishëm të historisë dhe që qëndroj krah për krah me individ kaq të nderuar. Dhe me këto fjalë, më lejoni që tashmë fjalën t'ja kaloj Kryeministrit të Shqipërisë. Faleminderit. Well, I try to avoid the long speech. Do të përpiqem që të smang fjalën e gjatë që më kanë përgatitur njerëzit e mi.
where is the beginning. Dhe tashmë më duhet të gjej pak edhe ku është të fillimi. Megjithatë, është with no doubt that the beginning pa asnjë dyshim se fillesa është Ursula. Dhe dua të shpreh deep heartfelt thank you to her. Një falënderim mjaft të thellë nga zemra për të. Having been so much bulletproof. Çë ka qenë? Dear and truthful friends. Një mike e palëkundur, e dashur dhe e vërtet për Shqipërinë dhe për rajonin tonë. Ursula, dua të të garantoj se ky është një investim i mirë, sepse për miqt ne shkojmë për te së mundurës dhe madje mund edhe të vrasim. So you are the safest European politician that exists. Jeni politikane europiane më e sigurt që ekziston. Nga ana tjetër, Federica e di që ajo që po them është e vërtet. Federica filloi dhe u përpoq fort të bënte atë çfarë Ursula përfundoi që do të thotë të ulte Shqipërinë në tryezë për të nisur bisedimet e antarësimit. Dhe nuk ishte shumë vjet më parë kjo, por ishte një Evropë tjetër. Sot ne kremtojmë këtë moment të jashtëzakonshëm të takimit me studentët dhe profesorët e Kolegjit të Evropës. Ball për ball, vetëm 2 vjetë pasi kjo ide u hodhë këtu në Tiranë, kur shpilluam samitin midis Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor. Dhe për standardet e BE-s, 2 vjet nga ideja deri te realizimi, është një arritje mjaft e madhe. Gjithçka nisi nga një bisedë midis meje dhe presidentes von der Leyen. Dhe është një shembull që mund të përdoret për të treguar se çdo gjë e jashtëzakonshme do të ishte nëse gjermanët e shqiptarët janë bashkë me Bashkimin Evropian për të përshpejtuar shumë gjëra së bashku. Askush nuk do ta kishte besuar që kjo do të ndodhte brenda një kohe kaq të shkurtër. It happened. Por ja që ndodhi. And I don't believe in coincidences. Unë nuk besoj në rastësira. Për mua nuk është rastësi që kolegji e çel kampusin pikërisht në momentin kur Shqipëria çeli bisedimet për antarësim për grup kapitullin e parë të akive. The hardest part of the process. Duke filluar pjesën më të vështirë të procesit për të bërë antare e Bashkimit Evropian. Very strong sign to me that the stars. Është një tjetër shenjë shumë e fortë për mua që tashmë yjet e Shqipërisë janë në vit të drejtë dhe që rruga jonë drejt antarësimit është bërë tani më e pandalshme. But there is no better time than now. Por nuk ka kohë më të mirë se sa tani për të pasur në Tiranë këtë grup studentësh të cilët do të jenë të trajnuar më së miri për Bashkimin Evropian, por edhe për Ballkanin Perëndimor, e që do t'i shërbejnë së ardhmes së të dyjave bashkë. Pash videot e kolegëve tuaj student dhe sinqerisht, a little bit sorry for them. Unë ndjeva pak keq për ta. Bruzhi, për plot me shi. Natolina, full of snow,
plot me borë. Look here. Shihni këtu. And it's just the beginning. Dhe është vetëm fillimi. Nuk keni parë ende asgjë. So 31 students. 31 student. 22 nga 22 kombësi të ndryshme. Having this incredible bless që kanë këtë bekim të jashtëzakonshëm për të mbledhur së bashku në një fole të Europës, që ndodh të jetë e vendosur në pjesën më të shndritshme të Ballkanit Perëndimor. Është vërtet diçka që duhet ta jetoni çdo minutë dhe të fitni gjithë shka, jo vetëm pjesë të saj, dhe duke thënë që duhet të merë një gjithë shka, dhe të kishtë edhe shumë gjyre që do t'i përmëndja, por merë një gjithë shka, jo vetëm të fitoni më shumë njohuri për BE-n, për të drejtën e ligjet e BE-s, apo për shërbimin e jashtëm të BE-s, por edhe të merni njohuri për frymën, për kulturën, për traditën, për historinë e këtij rajoni. Sepse herët më shumë se vonë do të jeni shumë të nevojshëm, sepse njerëzit në Bruxelles duan të dinë më shumë nga ato çfarë ka brenda, dhe kush më mirë se ju mund t'i thot këta. Në fakt, ka njerëz, gjërat të cilat njerëz në Ballkanin Perëndimor kanë vështirë t'u shpjegojnë miqve tanë në Perëndim. Dua të them që nga përvoja ime, Evropa dhe Bashkimi Evropian, shoqëron shumë me dhimbje të bërtitura, por nuk ka vend më të mirë. Kur u ktheva në Luksemburg javën e kaluar, një gazetar më pyeti nëse kishim një plan B. Nëse Evropa dhe Bashkimi Evropian do të ktheheshin te mënyra e vjetër, po a mund të ketë një plan B? Ndaj Bashkimit Evropian, nuk e besoj, sepse të kesh një plan B kundrejt Bashkimit Evropian, do të kesh një plan B kundrejt lirisë individuale. Të nënkupton të kesh një plan B kundrejt sundimit ligjit, nënkupton të kesh një plan B kundrejt demokracisë funksionale. Në qoftë se je gati ta negociosh këtë gjë, atëherë mund të kesh një plan B, një plan C, një plan D, por unë besoj që kjo ABC që e bën Bashkimin Evropian projektin më të pavesueshëm që mendja politike ka imaginuar, e ka guxuar ndonjëherë të ngjis, është pa negociueshëm. Nuk ka asë një rrugë tjetër, nuk ka asë një vend tjetër ku mund të jeni të sigurt për veten, për familjen, për fëmijët, për fëmijët e fëmijëve, ku ata do të kenë këto tri gjëra thelbësore: lirinë individuale, sundimin e ligjit dhe demokracinë funksionale. Dhe po, e di, ndonjëherë demokracia ngjan sikur nuk funksionon mirë. Por, për hir të kësaj, të shkosh kundër Bashkimit Evropian, duke parafyturuar e parashikuar një të ardhme të nesërme jashtë Bashkimi Evropian, është thjesht pa kuptim. Kështu ju uroj të gjithë suksesin që po kërkoni, ju garantoj të gjithë lumturin që Shqipëria pret me padurim t'ju japë jashtë klasave, sepse brenda klasave nuk është Shqipëria e pranishme, është BE-ja. Klasat, orët mësimore do t'jenë më të mërzitshme, ndërsa jashtë do t'jetë më pak, po kombinimi është më i miri, sepse është BE-ja.
And I just leave you with that. Dhe do t'ju lë me këtë. That makes you angry or çdo gjë që ju zemron apo ju bën të pavendosur atë zhgënjur në raport me BE-n, duhet të shërbej jo për të luftuar apo për t'ju bashkuar betejave kundër BE-s, por të shërbej për të luftuar mbrapsht për të pasur një BE më të mirë. Faleminderit. Dear President von der Leyen, Prime Minister Rao, nderuar Presidente von der Leyen, nderuar Kryeministër, Zonja Mogherini, shkëlqësi, të nderuar pedagog, të nderuar student. Është vërtet nder që jam këtu përpara jush për të folur në emër të grupit të parë të kampusit të Tiranës. Faleminderit që ndat me ne këtë ditë kaq të rëndësishme të ardhmen e përbashkët të Bashkimit Evropian dhe të Ballkanit Perëndimor. Unë quhem Arwan Muric, kam lindur në Bosnjë-Hercegovinë, një vend i cili u shkatrua nga lufta, një konflikt që shkatroi jetë, shkatroi ëndra e shpresa dhe njerëzit pendonin që nuk do të shihnin më ato. Sigurisht që la shenja në rajon, por la edhe plagë të cilat tashmë po shërohen. Dhe duke u rritur unë pash një vend që duhet që të merrej me dashitë ndryshme. Ëndra për një të ardhme të begat dukej shumë e largët dhe ndonjëherë akoma të më shumë duke patur parasysh peshën e së shkuarës. Dhe për para 25 vitesh, në shtator, pikrisht arkitekti i BE-s, Jacques Delors, ka qëndruar për para studentve në Brusht të Kolegjit Evropës, pra dhe me një pyetje të vetme, dha një zgjidhje, ofroi një zgjidhje. Ce n'est pas par simple concession dhe tha që sigurisht ai që Europa nuk do të ndërtohet në një ditë, por është një Europë e cila do të ndërtohet ditë a ditë. C'est considérable pour aider à résoudre les énormes problèmes que doit affronter cette région. Dhe që të gjitha problemet ne do të zgjidhim. Les méfiances, les tentations de rejeter. Me besim dhe me vendosmëri. Et les jeunes générations doivent constamment se souvenir dhe që ju jeni brezi i cili do ta bëni këtë të mundur. Pourquoi ne pas espérer? Ne pas tenter. Përse të mos keni ëndra? Mos u dëshpëroni. Sepse gjithçka do të jetë mundur edhe me një Ballkan që do të jetë stabël. Sepse Delors kuptoi që paqja ishte në thelb në zemër të Europës dhe të stabilitetit. Ai e dinte që i gjithë Ballkani duhet të ishte në BE dhe ai ishte i pari që kuptoi që jo vetëm që komuniteti i BE-s duhet të zgjerohet, por gjithë Europa duhet të bashkohet. Dhe pikrisht unë e di se sa ndërruës mund tjetë pikrisht këj proces, sepse unë jam Kroat, edhe Kroat, dhe Kroatia u bështet amtar me respekt për demokracinë, sundimin e ligjit. Por është një shëndërim, transformim për këtë shtetë të ri amtar që kishtë të bëndë me angazhimin për paqen, stabilitetit dhe për një të ardhme të përbashkët në Europë, duke sjell një erë të re ndryshimesh dhe duke besuar që të merret e së shkurës nuk do të ktheheshin më në Europë. Por sot, ndërkohë që ne jemi mbledhur këtu në Tiranë, i njëjti premtim i asaj që nuk do të ndodhë më kurrë këto gjëra janë të qarta. Lufta në Ukrainë na tregon që në fakt lufta është shumë afër Evropës, që projekti ynë i përbashkimit të Evropës nuk ka përfunduar. Është një gjë që duhet në fakt të bëhet e mundur nga çdo brez, dhe tashmë është rada e brezit tonë. Kolegji i Evropës në rajon është një hap shumë i madh për të arritur këtë vizion. Ndërkohë që kremtojmë sonte, lejoni që të bëj edhe një pyetje tjetër që ka bërë Jacques Delors, pra që duhet pare ardhmja si një ardhmë kolektive dhe përbashkët. Dhe unë, gjatë këture javëve të pakta në Tiranë, kam pasur mundësinë që të shoh se sa fantastike është shikimi të rinj nga e gjithë Evropa, dhe në këtë pak kohë ka qenë e qartë që secili prej jush, kur ne kemi mbyllur aplikimet tona për kolegjin, e pam që objektivi ynë nuk është thjesht për një kapitull të ri në jetën tonë, por për të shkruajtur së bashku kapitullin e ardhshëm të Kolegjit të Evropës. Dhe natyrisht si grupi i parë i Kolegjit të Evropës në Tiranë, rrugtimi ynë do të jetë një rrugtim shndërrimi, transformimi. Ne do të jetojmë, do të studiojmë e do ta përjetojmë
jetojmë Europën çdo ditë, duke patur parasysh vlerat e komuniteteve tona dhe të gjithë Europës. Edhe pse jemi në fillim të këtij rrugtimi, dalori na kujton edhe një herë që është momenti për të dhënë shpirtin e vetë Europës. Pra ne kemi përgjegjësinë unike që këtij kampusi t'i japim shpirtin e vetë duke filluar tradita të reja, krijimin e këtyre shoqatave, por edhe me solidaritet. Dhe ne nuk jemi thjesht student, ne jemi pjesëmarrës në këtë jetë të re të këtij kampusi dhe nuk jemi të vetëm. Ne mbështetemi nga qindra kolegë në Brugë dhe Natolen dhe jemi të gatshëm ta përmbushim këtë mision. Dhe ndërkohë që Ukraina lufton për të ardhmen e saj europiane, ne bëhemi të gjithë bashkë për kapitullin tjetër të historisë së Europës, që e shkuara nuk do të formësojë të ardhmen, por që ne jemi të gjithë të përbashkuar për një Europë të re. Dhe në këtë botë me sfida të panumërta, konfliktin në Ukrainë, lufta gjithashtu dhe konflikti që shikojmë në lindjen e mesme, roli ynë bëhet gjithnjë më kyç. Hapja e këtij kampusi në Ballkanin Perëndimor përçon një mesazh të qartë. Europa nuk është e plot pa këtë rajon dhe forca jonë është të mundësia që ne kemi për të bërë të gjithë së bashku, për te kufive, për te kulturave, për te historive tona të ndara, po për të bërë ato një. Ne besojmë që Bashkimi Europian dhe Shqipëria dhe vendet e Ballkanit Perëndimor ndajnë të njëjtin kontinent, të njëjtën kulturë, të njëjtën histori, por edhe të njëjtin fat. Është tashmë privilegji im që të prezantoj një udhëheqëse, vizioni së cilës na ka udhëhequr të gjithëve. Gruaja e parë në krye të Komisionit Evropian, presidentja von der Leyen, ka vijuar pikrisht trashëgiminë e Jacques Delorsit me leadershipin e saj në disa nga sfidat më të vështira të kohës në të cilën jetojmë. Më lejoni të gjithë së bashku të t'i urojmë tashmë mirëseardhjen presidentes von der Leyen. Prime Minister Rama. Kryeministër Rama, i dashur Edi, rektore Mogherini, e dashur Federica, por mbi të gjitha të dashur student. Vërtet që dita e sotme është një fillim i ri, një fillim i ri për të gjithë ju. Miq të rinj, një qytet i ri, ëndra të reja. Por kjo ceremoni është shumë më shumë se sa thjesht fillimi një viti të ri akademik në një kampus të ri. Sepse Kolegji i Europës është shumë më shumë se një universitet i thjesht. Kur kontinenti ynë ishte shkatruar pas luftës së dytë botërore, një grup pionierësh europian krijuan një ide vizionare. Pse të mos ndërtojmë një akademi për të krijuar udhëheqësit e ardhshëm të Europës që do ta bashkojë Evropën, një brez të ri për një fillim të ri. Dhe kjo ishte një nga ato tullat e para të integrimit evropian, pra përpara qymërgurit dhe çelikut, e gjitha në fakt filloi me një kolegj. Dhe pastaj pas 40 vitesh, kur ra perdja e hekurt, ishte vet i madhi Jacques Delors, i cili mori hapin e duhur. A i preu shiritin e kampusit të Natolinit në Poloni për të nxjerrë një brez të ri udhëheqësish në Europën qëndrore dhe lindore. Por, si që thuhet, gjërave të mira tu hapim derën dhe kur vin ato vin treshe. Pas Brugët, pas Natolinit, ja ku jemi tashmë në vendin e tretë, në kampusin e Tiranës. Dhe edhe një herë, jemi në një moment historik për Europën dhe sërish familja jonë po përgatitet për ribashkimin e saj. Një bashkim në të cilin do të bëhen bashkë të gjithë popujt që jetojnë ndërmjet detit të zi dhe Adriatikut. Për shembull, thjesht javën e shkuar, negociatat për anëtarësim të Shqipërisë për të bërë pjesë e bashkimit evropian kanë hyrë një fazë të re. Së bashku, ne hapëm grup kapitullin e çështjeve themelore dhe Edi e diskutuam dhe thamë që nëse bëjmë punë shumë të mirë, atëherë të gjitha grup kapitujt do të hapen dhe mund të hapen deri në fund të vitit të ardhshëm dhe kjo është vërtet fantastike. Dhe pikrisht në këtë moment decisiv të rëndësishëm që
Qyteti i bukur i Tiranës i uron mirëseardhjen Kolegjit të Evropës. Ky qytet është pararoja e integrimit evropian dhe ju të dashur student. Ju jeni udhëheqësit e Europës. Së sotme dhe të nesërme, si vjet, kjo ka përqen një dritare për të ardhmen tuaj, për një të ardhmen në të cilën shtetet e Balkanit Perëndimor më në fund do t'jenë antareve të drejta të plota të bashkimit Europian, ashtu si që ndodhi edhe pas vitit 1989 historia Europiane po lëviz. Por ama ka diçka të re kjo epokë në cilën po jetojmë tani, sepse atëherë në 1989 ndjesia që patëm ishte sikur bashkimi i kontinentit tynë ishte ton ishte i paevitueshëm, sepse ishte një nga ato forcat e pandalueshme të historisë, të cilën brezi ime quajti era e ndryshimit. Dhe a mund të ndryshoj apo të ndaloj kush erën këtë erë ndryshimesh, sepse sot kjo erë ndryshimesh po fryn këtu, por edhe, jo vetëm në Balkanin Perëndimor, por edhe në Ukrainë, Moldavi, Gjeorgji, dhe gjithandej në kontinentin tonë, por ka edhe era të tjera që fryn në drejtime të kundërta, drejt ndasive, nacionalizmet, shtypjes. Rusia ka hyrë në Ukrainë pikrisht për faktin se Ukraina dëshiron të bëhe pjesë e bashkimit Europian, dhe fundjavën e shkuar në Moldavi ne pam në fakt ndërhyrjen e madhe të Rusisë në referendumin e atij vendi për të ardhmen e tyre europiane. Pra këto forca po punojnë gjithkohës për të destabilizuar vende të cilat zgjedhin Europën. Dhe sa herë ka ecuri progres drejt pajtimit apo integrimit rajonal në Ballkanin Perëndimor, janë ata që sjellin në vëmendje konfliktet e vjetra. Ky është realiteti i sotëm. Dhe me këtë do duhet të përballet brezi juaj i europianëve të rinj. Atëherë, si do duhet të reagojë Europa ndaj këtij realiteti të ri? Unë besoj që ne do duhet të jemi edhe më shumë proaktiv se ç'kemi qenë në të shkuarën. Të rrimtuar kryq thjesht nuk është më opsion. Dhe kjo është e vërteta themelore, të cilën duhet ta përdorim për çdo veprim që ne kryejmë sot, ose do të bëjmë hapa pas, ose do të bëjmë hapa përpara, dhe unë e di që brezi juaj këtu në Ballkanin Perëndimor dëshiron të bëj hapa për para. Shumica prej jush keni lindur pas luftrave të viteve 1990. Ju jeni më të lidhur me Europën se çdo brez tjetër. Ju besoni fort tek Europa. Dhe për këtë arsye, ju meritoni ta dini që edhe Europa beson tek ju. Ne besojmë se ju do t'jeni qytetarët e bashkimit tonë evropian dhe se ju do t'silni energji të reja, entuziasm të ri në familjen tonë. Ky rajon është shtëpia e shumë prej jush e kaq shumë talenti, kaq shumë të mirash, pasioni, dhe po të doni prova për këtë, thjesht shikoni këtë qytet të mrekullueshëm që ju kam ikpritur të gjithëve sot. Tirana është e gjallë, gjallëron me jetë, dhe nuk është çudi që tërheq mendje kaq të ndritura sa tuaja. Është një qytet i ri, me shumë larmi, i lidhur me shumë vende të tjera, me aeroportin që po rritet më shpejt në të gjithë Evropën. Është në fakt edhe parajs për artistë të dhe novatorët, dhe më që më kanë thënë dhe jeta e natës është super fantastika. Po vetëm mos rrini shumë vonë qofse në mëngjes do të keni klasa. Pra, Ballkani Perëndimor mund të japë kontributin e vetë shumë të madhë për të ardhmen e bashkimit Europian. Dhe bashkimi Europian mund të japë kontributin e vetë për të ardhmen e këti rajoni. Atëherë, le ta bëjmë këtë realitet. Ka ardhur koha që të ecim për para me shpejtësinë maksimale. Ky ka qenë objektivi im, ky ka qenë synimi im që prej fillimit të mandatit tim 5 vite më parë. Bashkimi ynë Europian nuk është thjesht destinacioni i udhëtimeve tuaja, por ne jemi edhe bashkudhëtarët tuaj. Kjo është logjika e planit të rritjes për Ballkanin Perëndimor, për shembull. Çdo reformë që miratojnë partnerët tanë të Ballkanit Perëndimor do të sjellë investime të reja nga ana jonë.
Tashmë u bë një vit që nga momenti që ne ju njoftuam të gjithëve që do të kemi një plan rritje për Ballkanin Perëndimor dhe rezultatet duken qartë. Ballkani Perëndimor do të bëhet pjesë e zonës unike të pagesave në euro. Gjithashtu, ju do të keni pra mundësinë të dëgoni para siç e thash, do të ketë një rrjet të ri me startupe, do të jetë një aleancë barnash, por edhe korridoret e transportit, si për shembull korridoret blu për në Itali e shumë më shumë se kaq. Po pse janë të gjitha këto gjëra kaq të rëndësishme? Sepse kjo gjë jo vetëm që do të përshpejtojë rritjen ekonomike të rajonit, por do të thotë që edhe popujt e Ballkanit Perëndimor do të fillojnë ta përjetojnë Bashkimin Evropian në jetën e tyre të përditshme. Pra e ardhmja juaj evropiane fillon sot. Dhe kjo më sjell tek arsyeja që bën që ne të jemi të gjithë së bashku këtu në këtë kampus të ri. Ju jo vetëm që do të mësoni për Evropën, por ju do ta jetoni Evropën ditë a ditës. Unë e di që ju vini jo vetëm nga vendet Ballkanit Perëndimor, por edhe nga vendet të tjera të Evropës. E di që ju po studioni së bashku sepse do të jeni në fakt udhëheqësit të ardhshëm të Bashkimit Evropian. Ky vit do të jetë vërtet special, i veçantë. Jo vetëm për të gjitha ato gjëra që ju do të mësoni për institucionet evropiane, por edhe për ato gjëra që ju do të mësoni për njëri tjetrin. Ju do të krijoni miqësi të cilat do të zgjasin për gjithë jetën tuaj. Do të ndërtoni një rrjet e cili do të formësoj jo vetëm jetën tuaj personale, por edhe atë profesionale. Kjo përvojë thjesht ka për t'ju ndryshuar të gjithëve ju. Por ajo mund të ndryshojë edhe të ardhmen e bashkimit tonë evropian. Sepse kështu është ndërtuar gjithnjë Europa dhe një nga themeluesit e kolegjit, Denis de Rougemont, ka shkruar dhe citoj atë. A mundet Europa që të jetë thjesht vetëm një treg, ose thjesht vetëm një aleancë? Jo. Europa duhet të jetë komuniteti i të gjithë Europianëve, i vendeve të tyre, i problemeve të tyre, i kujtesës të tyre, i aspiratave të tyre, të formësuara nga shekuj të një historie të përbashkët dhe mijë vjeçar të kulturave tona të përbashkëta. Europa e vërtet përbëhet nga popujt që jetojnë atë dhe nga ëndrat e shpresat e tyre. Këtu përfundon citimi. Ndërsa tani bëhet fjalë për aspirata tuaja, për shpresat tuaja. Historia e Evropës është shkruar jo vetëm në sallat e mëdha të samiteve dhe traktateve, dhe shkruhet jo vetëm atje, por edhe në ato klasa në të cilat do të formësohet brezi i ri evropianëve. Dhe kapitulli tjetër, kapitulli i radhës, është një kapitull të cilin do ta shkruani ju. Atëherë më lejoni që t'ju uroj një vit super fantastik në Kolegjin e Evropës në Tiranë dhe roft Europa. Faleminderit shumë të gjithëve. Not yet. Akoma jo. No other speeches. Nuk ka fjalime të tjera, edhe pse add anything to nuk do të mund të shtoja asgjë fjalëve të mrekullueshme që sapo dëgjuam shumë kranare. Do të ndaj diçka personale. Një mik më shkroi sot që kjo ndoshta është gjë e rëndësishme që ke bërë në jetë dhe mendoj që ka të drejtë. Dua të falenderoj për pajisjet e studentëve për fjalët e mrekullueshme këtyre Edin Ursulën. Është momenti tashmë për mua që zyrtarisht të deklaroj vitin e parë akademik të Kolegjit të Evropës në Tiranë të hapur. Urime. Félicitations et bonne chance à la promotion Jacques Delors. Në vitin e Jacques Delors. To conclude, we'll listen to the ode of joy. Për ta përmbyllur do të dëgjojmë odën e gëzimit dhe më pas do të ftoj të gjithë studentët tan që të shkohen me presidentin, kryeministrin e mua këtu në skem për një foto grupi dhe të gjithëve i ftoj që të bashkohen me ne brenda piramidës. Faleminderit shumë, le të dëgjojmë odën tani. Thank you.
Thank you.